Spari, paketën elementare qëndecisja, sot për shembull hap tenderi, e përshëndes. E kanë sulmuar mediat që është hapur një javë e gjysëm pas nisjes së masave kufizuese. Nuk dua të bëj komente për këtë, sepse është një shqetësim i drejtë, po unë nuk do ta sulmoj vendimin. Do t'ju them më mirë vonë se sa kur. Sigurisht, tani ka vështirësi sepse gjithë bota e kërkon këto pajisje, po më mirë vonë se sa kur dhe uroj dhe shpresoj që sa më shpejt këto pajisje të vinë, infektivi dhe qendrat e tjera ku do të trajtohen smurët të kenë këto pajisje shtesë, sepse kjo është diçka e domosdoshme për shëndetin e qytetarëve. Po kështu, duhen marrë masa për të mbrojtur mjekët, sepse siç e thash, mbrojtja e tyre është sot gjëja më e rëndësishme për shëndetin e çdo shqiptari. Dhe unë vazhdoj të marr ditë për ditë mesazhe mjekësh dhe personelit shëndetësor të stresuar nga mungesa e masave mbrojtëse. Duhet shtuar numri i testimeve për kategoritë në risk. Dhe për këtë në radhë parë duhen marrë sa më shumë pajisje testuese. Dhe gjej rastin të bëj thirrje edhe përfaqësuesit të organizatës botërore të shëndetësisë në Tiranë, që të ndihmojë qeverinë shqiptare, të ndihmojë Shqipërinë sa mundet për marrjen e sa më shumë pajisjeve testuese, të kiteve testuese dhe të tjera materialeve testuese. Po ndoshta nuk disponojmë mjaftueshëm kite dhe materiale testuese. A keni ju si opozitë informacion se sa është numri i këtyre kiteve? Ne kemi indikacione të cilat nuk janë aty ku duhet. Prandaj kam më shumë se 5 apo 6 ditë që bëj thirrje të paktën 2 herë në ditë që të merren masa dhe shpresoj që po merren masa. Dhe mirë do të ishte të informohemi po merren apo jo masa për cilë më shumë pajisje testuese, siç u informuam sot në mënyrë indirekte përmes tenderit që u hap para 24 orësh, që më në fund po merren masa për pajisje respiratore. Prandaj them që është shumë e rëndësishme transparenca dhe kjo është një nga detyrat të cilën ne po përpiqemi ta bëjmë dhe ta bëjmë mirë. Dhe së fundi duhet të kthejmë edhe një herë te paketa ekonomike. Siç e thash, është një zinxhir risku. Ka nisur me pandeminë dhe tani përcillet kudo tjetër. Dhe në veçanti përcillet tek ekonomia, përcillet tek shtresat më të goditura. Edhe një herë, nuk ka rrugë tjetër për t'i dalë para të keqes, përveç se të mbështesim ekonominë. Kam dëgjuar her pas here argumentin që kjo do të dëmtojë të ardhmen e fëmijëve tan. Asgjë nuk do ta dëmtojë më shumë të ardhmen e fëmijëve tan. Në qoftë se 60 apo 90.000 bizneset vogla detyrohen të mbyllen, sepse ekonomia do të goditet kaq rënd. Nëse mira vende pune do të shkatrohen. Kjo është goditja më e rëndë për fëmijët tanë. Prandaj le të mendojmë për fëmijët tanë, le të mendojmë edhe për niprit dhe mbesat tona, duke bërë të mundur që të ruajmë kockën e ekonomisë shqiptare. Sepse nuk ka gjë që e bluan më shumë kockën e ekonomisë sesa mungesa veprimit, mungesa planit, mungesa qartësisë, mungesa vendosmërisë për të marrë vendimet e duhura. Për të thënë këto fonde që deri më sot ka qenë planifikuar në 1, 2, 3, 4, 12 koncesione, dhe këto fonde tjera në tendera tërsisht pa nevojshëm, si që thash, me vlera fantastike, 10, 15, 20 milion euro kilometri, sot ngrihen, pezullohen dhe gjitha këto fonde dedikohen për prioritetin e gjithë prioriteteve që është shëndeti, siguria dhe mirëqenia e shqiptarëve. Zoti Basha, do ta doja ta mbyllim me një pyetje të fundit, ndoshta edhe një apel tuaj për qytetarët. Sot edhe nga vëzhgimet e medjave është parë që shumë qytetarë kanë nisur të qarkullojnë disi ndoshta më të çlirët rrugëve të Tiranës, më të shkujdesur. Cili është apeli juaj për qytetarët në një situatë të tillë? Apeli im është zbatimi rigoros i rregullave në fuqi. Për qytetarët, apeli im është zbatimi rigoros i rregullave në fuqi. Për qeverinë është botimi këtyre rregullave jo në Facebook, po sipas formateve që i dikton kushtetuta dhe ligjet e Republikës së Shqipërisë. Këto nuk janë dëshira personale të kryeministrit, këto janë detyrime ligjore që rrjedhin nga ligjet e Republikës së Shqipërisë, ligji për fatkeqësitë natyrore, ligji për smundjet infektive, ligji për fatkeqësitë për gjendjen e emergjencës e gjithçka tjetër. Gjithçka është rregulluar me ligj, gjithçka duhet bazohet në ligj dhe në këtë mënyrë edhe qytetarët do të jenë fare të qartë se cilat janë detyrimet e tyre ligjore. Në çdo rast, masat e shpallura duhet me do e mos të respektohen. Prandaj duke insistuar që do të respektohen, këto kufizime ekstreme janë domosdoshme për të mbrojtur jetën dhe shëndetin tuaj, të familjeve tuaja. Dhe kuptohet pas disa ditësh, pas një jave të mbyllur në shtëpi, në veçantë në kushtet kur për fat të mirë të paktën moti nuk është i mirë, është me diell, që lind tendenca edhe për të shmangur apo për të nënvlehtësuar rrezikun, është gjëja më e gabuar.